Periudha e javës së Pashkëve ortodokse përkon me ardhjen e migrantëve për t'i kremtuar ato pranë familjeve të tyre në vend lindje. Gjatë 24 orëve të fundit, në pikën e kalimit kufitar të Kakavis, kanë hyrë 7242 persona dhe kanë dalë 4103 persona. Situata në këtë pikë aktualisht paraqitet e qetë. Të pyetur për mikrofonin e televizionit ton, emigrantët janë shprehur se nuk kanë hasur problematika gjatë qarkullimit dhe lëvizjes. Do shkojmë për Pashkët dhe do kthehemi. Keni njerëz? Po, po. Kemi njerëz. Keni asur vështirësi tani me radhët në kufi? Po, momentin jo. Sho trafik. Tani. Sho trafik shumë. Për ku po veni? Unë në Vlorë. Keni njerëzit tuaj aty? Po. Në Greqi jetoni? Në Greqi, në Athinë. Hasët të vështirësi në lëvizje? Pare. Jo. Pare. Të shikojmë këtu, nga Greku nuk ankohemi. Jo, edhe këtu patë, edhe këtu s'kishe para asgjë. Një urim për Pashkët. Rofshi të gjithë gëzuar Pashkët. Gëzuar Pashkët, se ne shqiptarët jemi populli më i miri, festojmë të gjitha festat. Ju jeni nga Vlora? Nga Vlora. Ne jemi nga Tepelena me origjinë, nuk jemi të krishter, festat të janë festa. Po ju ku jeton? Dhe janë të mira, në Athinë. Keni asur vështirësi në lëvizje? Jo. Jo, deri tani jo, të shohim tani. Nga qytet jeni? Në Laç. Keni njerëz, keni do vënë në Greqi për të festuar Pashkën? Jetojmë atje. Keni pritur gjatë? Jo. Pala shqiptare në pikën e kalimit kufitar të Kakavis punon me tre sportele në hyrje dhe tre në dalje.